Mesazhet e forta për politikën dhe opinionin publik ka përcjell Aleati i PS-s në qeverisje, kryetari i kuvendit Ilir Meta, i cili dha sinjalin sos për reformën në drejtësi. Kreu i kuvendit ka propozuar një tryezë me 5 veta, duke përfshirë dhe atë, kryeministrin, kryetarin e opozitës dhe dy ambasadorët Lue e Vlahutin, që të ulën këtë të hënë në një tryezë në kuvend dhe të gjejnë zgjidhje për drejtësinë me një variant sipas Venecias. Kreu i kuvendit u kujdes disa herë të thotë se ky është momenti i së vërtetës, ndërsa tha se në dialog nuk mund të ulen palët duke e paralajmëruar për burg kundërshtarin. Të takohemi të pestë, unë si kryetar parlamenti, dy kryetarë dhe dy forcave kryesore politike që kanë përgjegjësi në parlament dhe para popullit shqiptar, sepse kjo është një reformë e parlamentit të Shqipërisë, të dy ambasadorët e nderuar, nëse kanë propozime të tjera absolutisht që janë të mirëpritur, dhe të mos dalim dhe të mbyllemi përgjithmonë këtu, në rast se nuk japim zgjidhje dhe nuk i votojmë ndryshimet kushtetuese ditën e njëjtë. Është kjo retorik kaq e egër? Hajde takohemi, po ti s'do të takohesh, unë do të fus në burg. Bëjmë kompromis. Nuk ka kompromis me burg tani. Ti themi gjëra të hapura. Kompromisi fillon, unë do shkoj në burg, jo ti, nëse kam shkelur ligjin. Kryetari i kuvendit foli për hapin e radhës pas këtij momenti, që është një qeveri ekspertësh, duke u zotuar kështu për tërheqjen e tij nga drejtimi i kuvendit e më pas të ministrave të LSI-s në kabinet. E kjo duhet bërë, tha Meta, për t'i dhënë fund klimës së mosbesimit të klasës politike. Jam i bindur që rruga më e mirë do të jetë ndërtimi i një qeverie ekspertësh, e cila pas miratimit të reformës e çon vendin në zgjedhje demokratike dhe të pakontestuara nga askush. Unë personalisht jam gati që për hir të kompromisi që nga ky moment të jap dorëheqjen nga kryetari i parlamentit, nëse kjo i shërben kompromisit, ministrat e forcës politike që unë përfaqësoj dhe gjithë përfaqësuesit politik të bëjnë të njëjtën gjë në mënyrë që ne të detoksikojmë, i heqim gjithë frikat e gjithkujt. Garantojmë drejtsinë e pavarur, vendosemi të gjithë të barabartë për para drejtësisë që do vi nesër, po edhe para qytetarëve shqiptarë për të na gjykuar në zgjedhjet e reja. Kryetari i kuvendit Ilir Meta tha se një reformë një anshme përkthehet në destabilitet për vendin, ndërsa tha se kjo çështje tashmë është kthyer në një turp të politikës në sy të opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar. A që gatshëm vendit përballoi një miratim të një anshëm, të diskutueshëm dhe që rrezikon të kthehet në një burim instabiliteti, kontestimi me një opozit që del në rrugë, që thot, shikojni, kam filluar, që u blek kjo u bëjo, e kështu me radhë. Me një opozit që kërkon edhe votim elektronik, nuk e di, a është e mundur, asë është e mundur kjo gjë, e tjetë tjerë, pra, është i qështje besimi të një kjo. Ndërsa për rolin e ndërkombëtarve në procesin e vetingut, çështje kjo që po mban larg palët për konsensus, me ta tha se drejtësia nuk mund të jepet me koncesion për të huajt. Unë nuk jam që drejtsinë të japim me koncesion të kujve, absolutisht, sepse mendoj që shumë koncesione këtu kanë dështuar, por unë jam për këtë gjë, që gjithçka që thot Komisioni Venecias për rolin e ndërkombëtarve, siç kam rënë dakord edhe me ambasadorët, të reflektohet